Nuk mund të blesh mjaltë cilësor me 300 dhe 400 denar, sepse ajo është e falsifikuar dhe mund të dëmtojë shëndetin, thot bletari Nureddin Islami nga Tetova. Sipas tij, ndërsa 1 kilogram mjaltë cilësor arrin deri në 1000 denar. Gjithkush e di se mjaltë lirë edhe të mirë nuk ka, po sigurisht e ndikon të gjendja ekonomike e një familjes dhe janë detyruar ta blejnë atë mjaltë të falsifikuar, e cila edhe mund të dëmtojë edhe shëndetin e fëmijëve të tyre, familjarëve të tyre, por ajo është për të ardhur keq. Ndoshta dikujt edhe ndikon i pengon, domethënë një konkurrencë jo e drejtë. Se unë konkurrencën e shoh vetëm me cilësi, do thotë, konkurrencë shoh vetëm ai bletar që ka cilësi më të lartë edhe aty duhet bëhet edhe gara. Por a ka mjaltë me cilësi të lartë në treg? Nureddini thotë se po, ka dhe bletarët e Tetovës e ofrojnë me cilësi të lartë. Cilësi s'kemi dyshim para ta, pa dyshim, cilësia nuk diskutohet. Shumica e bletarëve në përgjithësi kanë mjalta të mira, kanë mjaltë cilësisë të lartë, e tash në treg nuk besoj se gjithë janë mjalta të këqija, po mund të ketë edhe mjalta të falsifikuara. Megjithatë, çdo vit sasia e mjaltit në treg paksohet, thot bletari. Pranvera e ftohtë dhe me shi ndikon në zhvillimin e bletëve dhe në prodhimin e mjaltit dhe nektarit. Çdo vit vjen sa më i rëndë për bletarët. Gjithmonë sasia është në ulje. Ndikojnë kushtet klimatike, pranvera vjen e ftohtë me shi, pastaj ajo ndikon edhe në zhvillimin e bletës, kështu që direkt ndikon edhe në sasinë e mjaltit që sjellin bletat, sasinë e nektarit. Ndryshe, në Tetovë çdo vit organizohet gara e cilësisë së mjaltit ku bletarët nga gjithë bota konkurrojnë për cilësinë më të mirë. Këtë vit në garë morën pjesë mbi 200 bletar, përfshirë pjesëmarrës nga vendi, rajoni, Shtetet e Bashkuara dhe disa vende arabe.